dat soort telesicuës, de televisie in het opinion. Pas me een emissie in ton pro-ars. Kujtuar do tjetë një nga këngëtarët më të shquar shqiptar, miku im. Një njëri që ka rritur rezultate jashtëzakonshme në dhunë e vetë, por ula përsëritërisht në heshtje për disa vjet, duke patur parasysh që në emigracion, për rreth 15 vjet mos gaboj, ka rritur rezultate të cilat nuk i ka rritur asnjë këngëtar shqiptar të gjithë kohërave. Atëherë jemi me Frederik Noci. Mirë dita, o mirë mrama të shikues të shqiptarët, mirë dita, nuk e di kur do jepet kjo. Knatësi jashtëzakonshme me kenë para syve tuaj në ekranet e televizionit të përshpia tuja, nuk e di çfarë rrezet kap ky televizion i madh, i këtij qyteti kaq të madh. Atë unë përshëndes gjithë Kosovën, përshëndes edhe pjesën e Shqipërisë që shikon këtë kanal, e rrok këtë kanal. Ju uroj ditë mirë, e kohë të mirë, e pranverë të begat, megjithëse nuk duket fort e mirë pranvera që vjen. Rikun duhet të ngelëm në vetëm dy momente, se pasaj biseta do rritë vetë natyrshëm. Normal. Në 85-90 një padët, do më thënë, rezervet më të larta në Shqipëri, ku fitua disa çmime, ishit i panuishëm ku do, këngëtua dhe gjojshin ku do, dhe pasaj këtë pa pritur një heshtje në Frederikut. Në fakt, krimtaria e Frederikut është pak, nështë ta do thoja edhe ma përpara viteve... Ta shkikune, sigurisht. Po, 85 është në bashkoj kënga populore, 78-83, ishte 5 vjeçar për ti edhe, ku spikata me grupin, që vokal instrumental në bashkoj kënga populore. Aty kam disa çmime, kam kënduar edhe këngë solo, në rrasë i kujtojtë, si të mos telespektatorve kosovaru kujtojtë shumë mirë kënga, kjo Kosova e ka adete, e u ka një pasho me mytë për e vjetë, more hej. E kam përkënuar në atë vitë, e pata fitu qmimin e dytë të urdën e infrashërit, në dekadat e majit. Kam kënduar dhe këngë të tjera me këngëtarët e mirë njërë, si Jema Libohova, Valdet Gashi, Zeli Hasina, edhe vetëm me Agim Durun, kemi kënuar duetet ndryra edhe këngë solo, me fjalla dhe solist. Pastaj u dënova, arsyet, nuk i kam përmend disa herë, s'ka rëndësi farë, nuk kam kërkuar asnjë herë letër me vlerë, sepse kur dënon vllai, kur dënon shqiptari, ç'a do të bësh? Ose do marrësh shaka ose do ta falësh. Pra në rastin konkret unë kam zgjedhur rrugën e faljes. Ka tjetër kush i dënon, ka zot atje në nëse kanë bërë pa drejtësisht, nëse kanë bërë me drejt, mirë bën ma kanë bërë. Pastaj është periudha tjetër kur u rehabilitova në vitet 86, ku fillova të bëja filma, që në 84, 85, 86 fillova të bëja filma artistik. Po pra, atyre keni si marrë, pastaj domethënë diskutoi në radhën tonë atë mos time që Frederiku si kaloi më një herë domethënë tek filmi, si ndodhi kjo? Ishte rastësi? Jo, zakonisht në kino studio ishte një parim tjetër që një si rol i dënuar, prandaj. Pikërisht pra. Një rol duhet të bëjë kinoprov. Edhe dënimi im ishte thjesht dënim politik, ku gjithë karriera ime artistike u anullua. Mi po kishtë edhe dashamirës kino studios, të cilit ose ishte përfolur, ose diska dini më shumë se unë, që dënimi ishte nuk ishte shumë i drejtë. Edhe ishte bërë për arsyrat të ndryshme. Atër, një kino prov që fitova të drejten për të luajtur filmin e dytë, sepse unë dënova kur bëra filmin e parë në çdo stin të Viktor Gjikës. Po, pastaj bëra filmin e dytë kur hapishin dyert e jetës, kur filmin tjetër Fundi i gjakmarrjes, Dasma shtyr, Flutura në kabinën time me radhë. Pastaj në 86-ën këndova një këngë të ky filmi kur hapishin dyert e jetës dhe këngë u pëlqyu shumë. Një dashuri në jetë, gjithkush i vjetër a hiri. Kur mbaron filmi, dalin titrat dhe ne kënojmë gjithë bashkë rinja. Ai film, ajo këngë u pëlqeu shumë dhe u tha nga autoritetet sepse në aso kohë kishte dalë perestrojka. Me fjalë të marrim këto Mandela të dënuar dhe t'i vëmë përpara, duke i njoftur edhe karakterin e Mandelave që ne ishim fort të helmues. Por gjithsesi bënim punën tonë me atë helmin, atë pak helm që kishim. Unë doja nacionalizmin, nuk ndoshta nuk doja rrymat të ndryshme politike, por doja atë dhe unë. Edhe ashtu si që kam doja gjithmonë, do të dua.
Edhe kështu u bë, u rehabilitu Fredrik Nosi, këndova një këngë në kur vjen pranvera. Këngën pranvera do lule shumë ose pranvera me Luiz Zvien, një këngë shumë e bukur. Muzika Arti Xhebrea, është vetëm këngë që unë s'kam ndërhyrë fare në asnjë notë. Tekstin e ka bërë Gjuliana Jurganxhi. Edhe poetë e jashtëzakonshme dhe këndova unë ku për herë të parë në historinë e festivaleve u ktheva 6 herë nga spektatori i BIS. Arsyen, unë e kam menduar ndryshe, jo se unë isha ndonjë fenomen i të kënduarit, por se ndoshta ishte diçka ndryshe të kënduarit tim, dhe populli tha ta shohim edhe për herë të fundit se këtu do ta përshkadojnë. Kështu që 6 herë në skenë, 6 herë. Derisa detyrohet ta bëj edhe një herë këngën, që ishte ndaluar. Është shumë i mizur atë? Atë ishte festivali normal, ishte në rëndët e para, por nuk është se ja dhanë vendin e parë, sepse unë isha i dënuar, ishte Arditi që ishte dhëndër Rio Borrit. Në aso kohë, nuk ja dhanë për shumë arsye dhe ja dhanë një këngë tjetër. Vetëm sepse u kshu për fol, se thanë do t'i japim kësaj, sepse kjo është kënga këtij, a kupton, më për fol. E kënon ky i Burgosit Mandela etj etj. Kishte me fjalë nga ato që rrymat, kundra rrymat që vepronin për të prishur punë tek e vërteta. Pas sa kështu më rrall u rehabilitova dhe deri atko nuk kishte të drejtë të hyje në radio televizionin shqiptar. Syje do. Nuk hyja dot. Pas asaj dite, pastaj si u hapën dyert, normal, atë unë mendoja, në atë kohë dëgjoja me të thënë drejtën, dëgjoja zërin Amerikës, radio që ishin të ndaluar për ne, dhe e dija që kështu do ndolte edhe me vendin tonë, me fjalë perestrojka ishte vendosur në Katowice nga Gorbaçovi, e kështu do vendosesh në gjitha shtetet e demokracisë popullore. Që njerëzit që ishin në pushtet do ndashin për gjysmë, do shanin njëri tjetrin në gjysmë dhe do marrin prap pushtet, do ishin në duart e tyre. Kështu vendos kështu bë. Dhe kështu është sot akoma. Njerëzit që vuajtën ju dha një cop, pastaj u hapën rrugët që të largoheshin nga Afrika. Ato do ngjelin pak këtu 86-90. Çfarë vende të tjera ke pasur? Të gjitha filma artistik, të gjitha vendet e festivaleve të radio televizionit, ku kam qenë të para, as më dyta, as më treta. Me kë ke bashkëpunuar, me kë kompozitor? Më shumë në të gjitha është Arditi Xhebrea, kuptoj. Me Arditin ke bashkëpunuar më shumë. Edhe me Gjeshlegen, edhe me Kujtim Laurën e Madh, kam bashkëpunuar edhe me... Po me tekste për vetë së... Mas harrojmë Aleksandr Peqin, një kompozitorët më të mirë, ku ai nuk kishte aq fuqi të madhe ndikim politik. Ndikim në media sepse kishin më miq të tjerë, ky ishte jo shumë i organizuar, nuk ishte komunist, pa ishte njëri që punonte mirë, dhe njerëzit e dinin ose autoritetet e kohës e dinin që ky është i gati Jonis, më thonë, kështu ishte ajo termin atko. Dhe unë bëra, më thonë, për një 5 vjeçar, pothuajse kapa të gjitha pikat ku njerëzit kryon përshtime që më në fund ka ardhur diçka profesionale në skenë, sepse nuk është që të kënduarit është vetëm të kesh zë. Të kënduarit ka një sër aksesorësh bashkë, që është interpretimi, vokali, plastika, të kenurit muzikantë. Po edhe teksti ka të bëja. Edhe teksti, normal, janë diçka aksesorë që janë tëra të nërturëra. Sepse shpesher anashkaluje teksti, unë do të temi që të dojtë... Në fix. Fix shumë herë anashkalohet, por që është një aksesor bazë, sepse muzika dhe teksti përbëjnë këngën. Kurse interpretimi është një aksesor që i lidh muzikën dhe tekstin bashkë, paraqitja i harmonizon. Po, normal. Kështu që, domethënë, për 5 vjet ndoshta do ishte në qendër të vëmendjes, edhe për sa i përket vlerësimeve nga juritë e kohës. Por erdhi koha që në 90-ën, nga që ishte ambulli Shqipëria nga ambasadat, nga ikja masive me anije, erdhi festivali në një gjysmë rrësir, aty më shkelin me këmbë i pafti, kuptohet, dhe unë vendosa që të mos rrim në Shqipëri, sepse një këngë shumë e bukur. Në të njëshme, në 90-91. Në të njëshme. Në more pjesë në festivalin e në të njëshme? Mora pjesë në 90-ën. Në 90-ën, për të ardhën në të njëshme. Por në atë kohë, janë ca emra që si them do të se më vjen turpat, i më thonë, sepse nuk ka frikë sot njëri me thonë emrat, po se si duket, sot janë të flakë, janë demokratë. Janë më demokratë se ty. Por njëri për e ty më thonë, që kujton, dhe thamë ne demokrasi, o po dedikos tu, bëmi si Amerika, pra të përthonë ishte një demokrasi që a i po më thonë se tërë që është demokrasi komuniste. Dhe në që asë më se mëndon që ti ka liri të plotë.
Atë më thash, një copë buke të ha në fund botës, sepse mos ja lë rrugën këtyre që bëjnë kështu dollavesh, on tiki larg nga dollavesh. Kështu bëra, kështu ndodhi. Si zgjodhe Italinë pikërisht? Nuk ishte zgjedhja ime Italia, sinqerisht. Në atë kohë për herë të parë dola në ish Jugosllavi ose në pjesët shqiptare të ish Jugosllavisë. Dola në Maqedoni, ku ndajta pak në Gostivar, debutova pak atje, shkuam te Tov, pastaj shkuam në Prishtinë, pastaj po më mbaronte vize për në ish Jugosllavi dhe u mora rrugën për të shkuar diku në Austri lart, shkova nga Veriu, nga Ljubljana. Ndajtëm në Maribor, në Sezhan, duke piksionimi ishte që të kaloja kufirin dhe të kaloja diku në Austri ose në Zvicër. Po e pa më ndo 2-3 herë u ktheva, pastaj përfundova në Itali, ku me gjithë më nuk i doja, po nuk më doli keq. Punova atje 6 muaj punë të rëndomë, të gjithë shqiptarët refugjat. Një ditë më la rasti që të deputoja në një skend të fshatit ku jetoja, që është San Pellegrino, është ai ujë. Kishë më duket? Ja, ishte kishë, ishte një deputim tjetër që e bëra thjesht me fëmijët. Me fëmijët, po. Duke i mësoa fëmijët instrumenta dhe ato bën një koncert për Santa Lucia, që është me 13 dhjetor. Mas asaj, pastaj mullarasi në fesën e katolikë që ishte në pranverë të vitit që vjen, që vinte, mrapa. Në atë dyshi, edhe debutova, atër nuk pata mundësi më atë punoja punë të rëndomë, sepse më nduan që këndoj cilësisht mirë. Edhe këshu bë. Filova punë me grupet mirë filta të kohës që ishën në Itali, ku nga 13 shfaqje në muaj, mërënda 2 muaj është arrita dherë 20 shfaqje, 25 përsa. 20 shfaqje në muaj? 25, kam pas. Po si po përvalojsh në këtë? Një dit po, i dit jo, nuk mund të nërë, po 2 dit po, ose 3 dit po, një dit jo. I këshu i takon. Dhe 33 është një ditë pushim, 33 është një ditë pushim. Ku i bëni zakonisht këto? Në tër territorin e Italisë. Në gjithë kërë? Prej Fiorenzola në poshtë, me fjalë në vritë të Romës, ose në poshtë Firenzës, në Aosta, në Kofi me Francën, në Prëndin, në Udine, me Trieste, Pordenone, në Kofi me Ljubljanën, pra në tër Italinë. Koncertet ishin në për diskotekat ndryshme, në për festat, që oshin festat partive ndryshme, që ishin ka 10.000-15.000 spektator. Kishe 15.000 spektator? Po, ishin festa, të organizume në shesh, feste madhe, në ishin majo, skena, autopërlanta, drita. Ka ishte... Sa këngëtar ishit ju në kishë këndonin? Po ishte grupi. Vetëm unë, kishë instrumentista që këndonin ndo një këngë për të ndimuar në një moment. Bënim, sepse njerëzit kërcejnë atje në për festa. Pra, kërcejnë vitet 60, rock and roll, boogie, twist, kërcejn valser, polka, mazurka, janë të valset ose begin, ato janë kërcimet që janë kështu klasik, kupton? Njerëzit kërcejn në turm. Paktën pista atje 15.000 vet, pista ishte 2.000 vet. Që gjithë prej pa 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 ishin gjithë duke qenë kështu bash shef ose kum të kanë bëtu dalë të gjithë. Gjithë. Pastaj shkonte edhe pak DJ, pra ishte thjesht festa tje organizohet njërë këtë ndryshe nga këtu, sepse është alternu me bëqef ata, jo ti, mi tërgo tyre si je mëj malë sa ata. Dal nga dal, mi fjallë territori poshtërie më tepër, më ftuan në disa diskoteka, në Zuri, në Zvicërland, në pjesën e juglindjes e Francës, në Nice, në Monte Carlo, në më rallë pjesën e kufirit mas imperias. Pastaj, qytetërisht, më thirën në Gjermani, gjithmonë për italianët. Në denë Sankt Peterburg në Rusi, kur më vjen ftesa për në Argentinë, për italianëve të Argentinës, në Brazil. Pra, u shkova në Amerikë, të kuptohet. Komi të vinë pak një sekundë, të këngët, qëfar këngës këndoni t'ju atje? Në të këngë italiani, vjenë si dhja parë. Si arritët të kishit në repertorin t'u a i kallë këngë italiane, sepse? Jo, nuk kam këndumar veç italisht, kam këndumar italisht, të kuptohet. Sepse në grupë ishte 2-3 këngëtarë tjerë, të grupë i parë, ku ata këndoni këngë italiane, se ishë në solista, unë hyra në herë e parë që kam përdebutur, kam qëmë si kitarist, po do kënoj edhe 15 këngë. Ku më bënë të kënoj këngët e mirë fillë të spanjisht për shumë, që ajtë ishë më sukseshme, italian zindi kënojnë, këndovë anglisht, ku prap italian zindi kënojnë,
Mirë, atër, ndërërisht, duke pasur dy armë forta, dhe në këngë italisht, që ishte e sukses. Në anglisht në kështë mësuar mirë në atë kohë? Po, në anglisht, normal që i dinim ne në atë kohë, sepse unë debutoj edhe në Shqipëri, që në vitet 85-86, më anglisht edhe për aktivitetet familjare, për dasma, ku janë dishpitarë, për shembull, edhe ish fëmijët e blogut, kanë marrë Frederiku në për dasma. E kam martuar, nuk kanë qenë, aty ka përgullu biografin. Te kishte të prishur kështu, atë e rregulloja. Pra kjo ishte edhe në thika me dy presa që në atë kohë mendonim të mbijetonim. Edhe kështu ndodhi. Do në 92-shin filloi pika kulmore në Itali. Po bëra si dinë e parë. Ku bëra dhe videoklipin e parë, ku bëra si dinë e parë. Po në çfarë shtëpi ishte diskografi quhet Griti. Sa këngë kishte kjo? 12 këngë. 12 këngë gjithë italiane. Ishte CD, long play, është ajo e zeza, disku i zi, edhe kasetë, se në atëko ishte shumë më modë kaseta. CD ja sa po kishte hyrë, kurse long play ishte thjesht si relik në për familjet aristokrate. Kënga, disku ishte gjitha këngë survival, në janë të këngëtarëve të ndryshe. Nuk ishte asgjë imi, ja. Të si dia parë ishte thjesht këngë anglisht, spanish, frëngjisht, italisht. A ke përfitimi ekonomik nga kjo? Normal, çdo koncert shiteshin 200 CD o kaseta, që ishte një rock ekstra. Domethënë, rock mujore, domethënë që ka $10 një CD, 200 co bëjnë 2000. Apo, kështu që $2000 ishte me atë kohë ishte një çupar. Pastaj bëra CD-n e dytë, Sono Gitano. Vetëm me këngë italiane. E dyta ishte më tepër, kishte dy tre këngë spanjisht, prap këto këngë që kisha bërë përpara të bënin pak më tepër për lishë, pra të kalonin atë pjesën klasike që kishte bërë unë, ta lëvizni çik ta nxjerr nga muzika e specifike lishë. Aty bëra edhe një dy këngë të miat, që është Dove Sei, teksti e bërë një poetesh italiane, kurse muzikën e bëra unë. Edhe mama Maria, ku kushtohet mamës teme, nënës teme Maria, që kishtë nga 2 vjetë pa, jeton dhe në Gjermani, kështë nga Shqipëria dhe ne, në dhe ajo, me motrat e me babën, pra jeton në Gjermani. Pra unë bërë një këngë, mama Maria. Pra ishte si dia dytë. Sukses jashtë zakonshëm, të gjitha mediat italiane shkruajnë për mu. Uftove në dojnë televizion? Në të gjitha televizionet e kohës, në të gjitha. Në të rajë unë nuk kam qenë në Romë, kam qenë të kanale në fjallë Rai 2, Maurizio Costanzo, ku aty u detërova nga si aju insistojt me pyste nga je, mu si thoja do t'jam nga Shqipëria. Asnjë nuk njitë e Shqiptarë? Asnjë, nuk njitë e Shqiptarë, sepse menadjeri me kështë lemëruar që mos e thua që e Shqiptarë. Êshtë si sot të thua që jam ISIS. Në botëm, ti është njëri pozitiv dhe jam e ISIS, është njëri së qasë, a duse kanë frikë, veç atje, ku është ISIS. Pra ishte Shqipëria, ishte një njollë zez erët për Europën, sepse unë do të thoja... Gabimisht ishte kjo? Ishte, ja, ishte edhe pak qëllim, sepse njerëzit që dolin nga Shqipëria në atë kohë, gjysma ishin nga të futur, në dhënë, qëllimisht, që të regonin që Shqiptarët janë me bishtë atje, për ishte të futën nga sigurimi shtetit, që të bërin vjellje, vrasje, krime, që të regonin që Shqiptarët janë të këqi. Po kishë sa dush familjarë, ku në kishin frikë të thonin që jam Shqiptarë. Dhe në këtër emision e thega? Jam Shqiptarë, thashën. Që atë ditë pasaj, më rënu komplet personalitetin në Itali, nuk më deshin masi dikur, nuk vinë 5.000 vetë në diskotekë, vinë ato allë kërështarët, më temë, e vërtej që je prej Libanijet, i thoshën, jo Libanijet, Albanijet, he, Albanijet, thoshën, po, ati ku është Albanijet? Po, po, Rusia, Etonia, thoshën, jo, është Mazbarit, jo, Mazbarit është Greqia, thoni, pjumë e tjetër, është Montenegro, pjumë e mësë Montenegro është Greqia, kush është? Nuk e dinë që eksistën një shtetë që qëtë Albani, për nësa qëfar, me qëfar poblë të shkojon me ba, me ba artë. Pra, atër merdhe një ditë shumë negative për artin tem në Itali, sa që dhe të rova të përgjigjit qa një ftese për të bërë një disk në United States në Amerikë. Iherë u largova një për 8 muaj një kontratë në Spaj, e marova kontratën, e ta dhe një 6 muaj më tepër,
Në Spanjë, pas të i prej aty shkova në Amerikë për të bërë një CD. Në Spanjë? Po. Ishte... E njëta gjë. E njëta gjë. E njëta gjë në Spanjë, po si italian këtë rast. Po? Për fjallë me grupë, me këndu pak më të i prej italisht në Spanjë, po për nuk kam spanjollë, pak më mirë se sa italian. Populli spanjoll ishte më ardhashë se italian? Më pak pyqë se populli spanjoll se qa e, nuk e kishin problema ta se nga që kanë qenë invadorë në të anë bodhen, se kanë problema. Po për ta ishte kret normal, ishe nga do që ishe, mjeftën që ti ishe artisti mirë, kasë. Pastaj kthimi më prapë në Itali më ngjalli atë drejtërimin që nuk duhet të rija më. Edhe zbatova atë kontratën në United States, në Kalifornia, në San Diego. Ishte i kontratë për të bërë një CD. Në çfarë viti përkon kjo? Kjo është në 96. 96, domethënë. Në fillim të 96, fjalë mushit. Po. Synimi ishte Amerika. Jo, nuk ishte synimi, po më ardhi oferta dhe unë me gjithë shpirtin të largohesh nga Italia sepse aty e bëra gabimin, thash jam shqiptar. Po mos kisha thënë, ndoshta do kisha akoma në Shqip, në Itali, do isha me siguri dikush tjetër. Atën, shkova në Amerikë, bëra CD-n, pata shumë sukses edhe me CD-n, po kjo këtë radhë ishte CD me këngë gospel. Amerikanët besojnë shumë në këto ndarjet e fesa, pra qysh kristianët ndahen në disa kjo, sekte edhe kjo, atje ma thanë mu që është biznes shumë i mirë për vendin e menin, edhe thash, oh my god, po në tonë botën njerëzit besojnë në Zot, nuk besojnë në që thot ai, e më tha, është biznes shumë i mirë. Venja mendën, tha, këtu të zhe, është biznes shumë i mirë, dhe për shumë para, tha, me ne. Se të të thashtë, më mendova që është pak ndryshë, tha, është atin, është shpjerdrorë, për që ka biznes, unë po vështë dhe punën tina, pra, s'kam punë më ju. Mbarova si din, ika nga San Diego, më të shtë livizja nga San Diego në New York. Gjatë, saj periudet, 97, deri në 2000 ishin patëm aktivitete më shumë më shqiptarë. Po ju ktheva komuniteti shqiptar në New York, që është i madh në numër. Po tani kishe ishe pajisur me vizë apo me tash ishe me një vizë studenti, që un më lejoshin të rija në Amerikë, por që nuk lëvizja dot nga Amerika për të dalë nga Amerika për të ardhur në Europë. Pra ishte një tip burgut derisa të vërtetoshin shumë gjëra, derisa të merresh letrat. Pata oferta, patëm aktivitete jashtëzakonshme me komunitetin shqiptar në diaspor, bëm shumë koncerte për të marrë fundraise për luftën e Kosovës, ku më ndashkua me shumë artistat më lej, edhe kosovarë dhe shqiptarë. Këmë mund të përmonë në shkjo përshomë të bashkë përmonë? Ka shdi që në Veru Ruqin prej Kosovët, prej Macedonijet, ka qenë Haji Maqallara, ka qenë zakonisht mashku prej pjesë Macedonisë. Prej Malizi kanë qenë këto lullëgjuarit, kurse për Shqipit ka qenë parashivi si Maku, e shkreta Anita Bitri, Merita Halili, të gjitha artistët e mjë këzim Nika. Në të gjithë kontribuar kuj komunitet këngëtarës? Bënim koncert, gati 30 këngëtarë, një natë, ku umaj atë natë ka qenë 12 kile arë, kanë heqë njërëzit nga trupi, për ta qurë luftën Kosovë. Po, vinë të dakë. Dhe janë mbledhur 120.000 dollarë. E kush i menaxhonte këto? Bën ca pica, ca pizzeri, ca pallate atje, asnjëherë shkonin atë ku kishim qëllimin ne artistët. Mjerisht, atë këtu nuk e ai mund shkoj kohë domethënë. Jo, nuk është ne e bëm atë tonën, ishte solidaritet i jashtëzakonshëm, por që nuk shkoj asnjëherë në destinacion. Dikush i ka marr parat 2-3 herë, po janë gati 700-800.000 dollarë vlerë. Artist me fjalë pare, edhe cash, edhe or, edhe serm, edhe argent. Por që si pa që marrë ashtu i gëzofshin, sepse e nuk sjell, ne kemi sjell për mundin, për sakrificat e eksodit mall kosovar, për luftën që të bëj diçka me fëmijët e tim, por e lëmë dhe sepse, nuk është sërt i forte që ka bërat punë, po përderësa nuk në dhasë njëherë një letër ku shkun paret, e se kemi pa ma njëri, dhe më thanë që të thejmë. Dhe si vazhë kjo rrugëtimi? Pastaj erdi vitet... Në më ishëm në të shtatën, e lam në të shtatën. Pa, 2-3 vjetë të luftet në 99 në Kosova që thash, vjen 2000-shi, bëm koncertet e Millenniumit me artistet mirë shqiptarë, me Koqo de Volën, me Meriten, me Anitin, bëm edhe me Plum Kullën, bëm një Millennium Show në Manhattan, ku ishe shumë e zakonshme shfaqja, një pjesë marrë e zakonshme.
Pastaj, sikur më ra ajo ideja që mund të bëj diçka 20 sa vjeç je vonë në Amerikë me shpërthyer me bë tritol si artist. Kështu që u tërhoqa duke bërë koncertin për hotele të ndryshme, thjesht me kontrata të gjata në për hotele, ku ishte një pagesë shumë e mirë, edhe njerëzit krijonin një përshtypje të zakonshme. Derisa një ditë vjen një njeri, një spektator vinte vazhdimisht, më jep business card, më në telefon, thotë jam interesuar që të bëj diçka me ty, thotë. Mi po është frika që në New York janë shumë gay. Atë thosh më bëj si ditë atë, më i ke lidhje tha me, i thosh kam pas lidhje me Italinë, me San Diego-n. Ti shkuti shpejt ato dhe lidhe tha me një menaxher dhe një avokat tha dhe firmosim kontratë. Kështu bë. Filloi puna në 2003-shin për CD-n e re, e cila do bënte Frederikun të njohur në gjithë botën. Edhe të ketë. Kjo është ajo, domethënë. Po, albumi i madh. Ëh, çfarë përmbante kjo? Mund ta shpjegosh më thellësisht çfarë kjo? Si u firmos kjo kontratë, çfarë përmbante? CD-ja nuk është thjesht sepse në botën shqiptare nuk e konceptojnë që një artist të mos a bëj vetë CD-n, e vetë videoklipin, e vetë tashesi, e vetë adjegu, e vetë botaj promovusi. Kose në botën, ja, është ndryshe. Artisti shikohet si subjekt ose mjet fitues. Pra, një njëri që ka shpinë diskografike, e merë artistin që ka vlera, me ndonë aja, dhe bën para me këtë artist, e merë, bën një kontrat me të sa do marim në fund, që të mos bëjmë luft, sa të përdojnë. Edhe fillon puna për selekcionimin e materialeve, për regjistrimin e tyre në studio dhe pastaj pjesën tjetër e ka producenti. Kështu u bë, filloi faza seleksionare e këngëve, ku shtëpia diskografike e nxori në internet në mbar botën, global internet network worldwide e nxori që kemi nevojë për këtë vokal këngë, kush ka këngë, vinin për çdo ditë 10-15 këngë në redaksi, dëgjonin me komisionin, s'na pëlqente, i seleksionon një paset nesme, s'na u duke të gjoja, pëse ishte një tjetër ndoshta pak më bukur se ajo. Kështu kalun 5-6 muaj hanim dreka darka ne, po ato ishte një punë shumë rutinë, shumë që mos më prisë sekondë, e kupton? Më tha njëri ditë nga këto, më tha, "Fredik, po ti ke shkruar ndonjëherë tosh?" "Po s'kam shkruar këngë sa dush kam." "Po na po thaj ulëm piano na bën ndonjë." "Ulëm." "Po kujtu atë për momentin kon." "Po rrapu ulëm piano." "Oh my god." Kë shkërve për tha, kë të tjetë, si e kishtë demë, kë që më zarojmë. Se përshë kam tjetë, thash më të bukur, thash kemë më kujtë për momentin. Jo, shkërën, thë. Bëra një 6 kongë, të gjashtat, ta mos në bëj më thë se, duke të përpon të 60 kongë si dhja. Kështë u bë, pasaj, me zonë të 6 kongët, u përkëthyën në gjutë që atë mendonin më bukur më me qenë në English ose në Shqipë pranonin. Atëri thashmë në gjokë, të këngë zoja shkote, zonë, s'kam si taknoj në Anglisht, ashtë, kjo është për shkote që dhe në tim të linë. Po mje s'ka gjota i kënot Romë sa në Anglisht, i kënot Parisit në Spanjisht, në Zematan, në Gjermanisht, që të thushtë. Po e mërë thashmë, gjua Shqipë shumë a vjetër, e, ha, din të se këtë farë, ta, që më gjua Shqipë, e vjetër Shqipëja. Se të gjota është, ne kemi kërru thash Romën, ne kemi kërru thash edhe Athinën. Pëllazit janë ata që kënë botë, të thash. Fredek, ta, si mas fërë, ta, si, bëna duke shtë edhe këshu jashtë, urpitin. Okej, okay, thash, kur të lexoni ju thash, e tieni trash sa un me këtë që kam lexuar. Hajde më thonë, më kundërshtoni thash. Tash për të shkruaj edhe thash se kështu është. Mas një muaji, jo më tepër, vinin me të punë, nuk flis asnjëri me mua të arrishëm. Un po mtim. Po ajo ndonë për seleksionim, vjen njëri më thotë Frederik thot, kishte shumë dërë thot, shkoda çeka ka thot 11 shekuj para Athinës. Vërtetot në hartat e vjetra që jo Shkoda, jo Skada, aske po ka kënë Kodrinon. Ka pas emrin, Kodrinon. Edhe, dhe ka qenë shumë për para Athinësit. Hartët shumë, shumë të vjetra, të Romës e këta. Atëherë, në hartët e barbarve, këshin lexuar Hanin, Josef Han, John Han, atë Austriakun. Edhe ka të zonë që, në nënë, me gjithë mëndë, pasin qenë një lëshësi shumë më përpara se sa të tjerët, edhe kështu që i përkon me krijimin e tjerëve, për sa ne kemi qenë më të avancuar dhe të tjerë siçi asgjë, do të thonë diku që kriju këta të tjerë. Sigurisht. Nuk po ulim më te procesin e Zotit dhe. Normal. Pra kështu u bë si dia.
Marri CD-ja, fillun promovimet e CD-s. Promovimi më i bukur ka qenë në Manhattan, ku kanë qenë artista të mirë fillt international, për tanë botës, kritik muzikë nga tërë bota që kishin dëgjuar CD-n. Dhe njëri, më afrohet njëri, thot jam filani, thot, kështë djalë shumë i ri, thot nuk kam asë një lidhë, Shqip, më foli. Thot shqiptari, jo, thot. Asë një lidhë dhe s'kam Shqipërinë, dhe. Asë një breza, jam 17 breza, të të rëgoj për nga jam. Po s'kam lidhë me Shqipërinë, ishte nga Norvegjia. Po të Shqipën, thot. Êshtë shekulli shqiptarë, dhe. Ngele, kështë të thonë, të vijë njëri të plasik, të të gjithë, Amerikan, të puhë, të këshu të kapë, si, të shpërdej këta, Kosova dhe bëhet Republik në vede, do një vetë përvërsia, nën Tereza dhe shugurohet. Ta, si që ka qenë shekulli kaluar për Polonin, ta, ku gjitha lufta filloj në Poloni, filloj revolucioni demokratik në Poloni me Lech Valensen, pape në morën nga Polonia. Nga Polonia për ta bërë për të ndryshuar gjithë, pastaj fitoi vendi i parë që u bë demokrat atje. Pra gjitha gjërat lidhen me Polonin në shekullin e kaluar. Kjo është shekulli shqiptar. Tash ta Shqipëria do të fshijë plurin e kujtesës të harresës për Shqipërinë. Dha që të bëhet diçka. Ai duke se ishte dhënë ishte programues i fakteve të zhvillimit të botës. Unë njëla si që ditë, nësë më interesohen asë një artist i malat, edhe pëse ishte Rod Stewart, ose ishte Merida Halili, ose ishte një artist dhe mloj, edhe shqiptar, edhe bo shqiptar, edhe të botës amerikane, më interesohen të që është kënjë njëri, që po më thoshtë të këto fjallë. Here's a question. Tha, you gonna make it, dhe më thanë në anglisht është një idiom që dhe t'i ke për të bërë i malë, thote, sepse kështë shekulli shqiptare. Edhe si idiom ka përgjithë shumë, pra ne ka marë. Pasta kemi vlerësimet e kritikëve më të mëdhtë botës, ku një prej tyre thoshte, ku ka qenë ky njeri 40 vjet, pse mbas 40 vjetës ta dëgjojmë të njeri? A nuk e dinin asgjë ata nga burgu joni i madh, nga izolimi i total që kishim. Ky kishte të tjerë kritik nga tërë bota që vlerësonin ndoshta me superlativ të CD, sepse nuk është një stil. Janë disa stile brenda një CD, janë disa gjuhë, janë 6 gjuhë. Janë 17 këngë, ku 6 janë krijime të mia, thash. Njerëzit në CD, Hallas Derman thot, një kritik thot, po zgjete tre materiale që të pëlqejnë shumë, thot, brenda s'ka. Çfarë do stili ta kesh rrymendi? Ti je njëri i jazzit, njëri i etnos, folkut, ose teknos, ose të ballad, ose të R&B-s, rock'n'rollit, ta kesh një këngë brenda, thot, që do të pëlqejnë. Edhe kështu ndodhi. Si di është mbar botën shitën të gjitha sajtet e mëlaja të shitjes CD-ve që Amazon, CD Baby, iTunes, Birds, CD, etjere tjere. Me fjallë, njerë për të shosh vetën për shtypjet e njerëzve që kanë për CD-in, sepse gjithë cili shkruun, kam dëgju CD-in, oh my god, për tanë botës, kinesë, japonesë, indianëshës, për gjithë dhe të bostë është e papame, ka njerë që i përqenë shumë. Edhe njerëzit edhe nuk përtojnë shkruan kërë gjithka është e vërtet. Në këtë kohë, ishim duke promovuar CD-in në Romë, kur kisha një avë për të këthyre në Amerikë. Thashme, do këshkejnë në Shqipëri, thashme, kam 10 vite pa shkuar në Shqipëri. Jo, më s'ka tja, thashme, është luft. E kështë nga tru menagjeri me Kosovën, që ishin trupët ushtrive të huaja në Kosovë, edhe i mendonte që Shqipëria njëtën situatë politike, i thashë, Shqipëri s'ka luft. Po të ku për thua të unë i dita që trupat janë, thashë, për jumër, ata flasin Shqipë, thashë, për nuk është Shqipëri, është pjesë e teritorëve tonë, për shkuse, no, Shqipëri, i ka unë pa për të fara, i thashë, jo, gëni, u bëhem me hellë, ku ardhë Shqipëri, pa u, s'ka luft, pa u, ne jemi në 2005, në 10 orë 2005, erdi, ishte për fatmirë 10.000 ditë, fletëm të këshratoni, lomët dërryshme, dolem qytet, nuk flisim, kur e pa u, su s'ka luft, asë gjohë, i pëlqej, tha, gjohë, tha Frederik, Amerikanë kë, Shqipëria, tha, kam u bëtha shumë shpet, kërë qenër e fokusit, pëse i thamon, sepse në Shqipëri, tha, për i shofë, tha, fermat shumë bukra, edhe shumë të mbajtura, kose ma shkujt nuk mbahet. Tha, dhe më thonë që një femër, tha, për një femër punojnë 5 ma shkujt.
Çfarë filozofie? Pesë muaj po njëri tha i blen çizme, tjetri i blen gazin e makinës, tjetri paguën rendin, tjetri bën seks me teta, tjetri i blen makiazhet dhe shkon në klube. Pa, është, punohet atë, kur punohet atë, shofta që ka me pas e curi. Një shteta kur matë më shumë mashkulli, se femra, si një ndi, për shumë, ka përferit madhe, sepse mashkulli dhe me pas 200 femra, ose 2000 femra. Kështu që ta, kur një femra, ta, është matriarkata. Shëndon të i bën 7 mashkulli, për kur kush i bën më shumë, tubën e lullëve më të bukur, me atë bën qepa. Kështu që kështu ndodhë në Shqipëri, kështu ndodhë në fakt. Dola në një intervist në një media shqiptare ato dit, ma shka të ditësh, asë njëri s'me njëftë në rrugë. Asë një njëri, edhe ku shirët e mi, nuk e të pak këndryshe, 10 vite pa u parë, ose harruar se këtë Shqipëri, a kuptonë është, përën në sahatin ndryshe, edhin, pas e gjithë kjo prurje e artista shqiptar, të ri, cilësor, jo cilësor, nuk ka probleme që mjeftën që është shumist, 3 minuta bëni këngë, sa dëgjon 10 këngëtarë që s'jav lejnë, bëjnë 30 minuta. Ti s'ke kohë gjithë ditën dëgjosh, atë kështu harron ti atë që ishte par dia më të mirën. Kështu është kjo punë. Shkon në një media ku qytetërisht të nesëm gjithë rrugët, sikur kishte pa atë notë të kanalit. Vetëm atë kanal gjithë. Gjithmonë. Njerëz që dashin grad moshuara, djem tri, si shon, ai mërm. Lëshon ato torba, trastat, burra që ndashin nga rruga, nga makina, përshëndetje, Frederik, mirë se erdhe. Pra, më duk vetë, atë është, shikëtimi i Napoleonit, mas i shullit, atë dinë që më ndonë që po këthet edhe herë Napoleoni, me bëha të revolucionin e mëllë, me u këthu edhe herë Napoleoni në fuqi. Thash, au, shikëmë që të është gjithë këpohë së pasarru fare. Pra, me kërë një dhej, ndjenjet pozitiviteti. Jo, do të thënë, si më thon, faji. Pse kam lënë këtë? Pse kam lënë këtë popull pa Frederik? Do të thënë, thash, vendova, bashkoj një shigjet ose vetëm mend, thash, unë do të them. Shumë bëra. Shkova në Amerikë, më ktheva prap. Ku qëllimi im ishte të bëja një këngë ose një CD, duke u përshtatur, sepse njerëzit nuk marrëshin shumë me çfarë kam bërë në Amerikë, me sukseset e mia. Bile, i dukesh shumë herë kur dilën në gazetë, në sukos, në revista ose në media, i dukesh që, edhe kjo po gënjen si gënjen gjithë, si gjithë tjerët. A më vitë edhe zorë, dhe shkëtin me atë me tonë vërtetët, sepse njëtë njërë gënjen edhe të satë tjerë që asë këshin kënë asë poshtë shpizë diskografike me kalun kom, jo me hybrënda. Dukesh pak e rëndom, sepse nuk merë, përdesa vetë konduktori i një programit artistik ose një gazetar nuk merre shumë me detaje nga këto, e ke shumë kollajti futesh në internet, ka Google, sot ka njerëz që kuptojnë se domos rini ja, do të kanë emrin e shef, për të gjitha 15 herë Grammy, ima në vendin e tretë në botë, vendin e parë për këngën epike në botë. Ta janë që nuk i kam arritë me miq, i kam arritë thjesht se në botë kur je dikush i të heqin kapelen, kur si je dikush i do punosh për ta, do të thënë thjesht të pasosh me papashetinat, me bedurinat, do i puntuar, të shpër tërë qekët e refugjatëve. Për mu nuk është kënë në zgjedhje e zakonsh më shku jashtë me kënë kë, po për dërsa ta ka të zgjedhë që për kënë Frederiku kë që është i mirë, më dhe është një faliminë e zhodit. Po, unë abandonova këtë botë, këtë sukses, për të ardhur këtu të pluhri, bukuria, jonë, kjo, që gëzënë Shqipëria për të folur Shqip, për të gërvishtur shqiptar, për të ngrënë mishin, kur themi ne, për të lënë kockën. Pranova të jem me styrë e skaqë, jo thash se shqiptarët ka shumë njerëz që e meritojnë Frederikun, po ka edhe tjerë që se meritojnë. Thash, atë unë pse mos më qenë tash për këtë turm njerëz që e meritojnë Frederikun, që ato të mos shkojnë tash dëgjojnë Frederikun ku diun në Louvre, ato dëgjojnë në New York ose ku diun në Melbourne ose në Sydney, po të vjen ta dëgjojnë në Tiranë, Shkodër, më afër. Kënaqësinë e më kam marrë, satisfaksionin e kam marrë gjatë gjithë këtyre viteve. Ndonëse, dhe vëtën në rëthojza, është kënaqësi, dhe vëtën, sepse ato që më duan mu nuk kanë gjithë mund kohë, se të janë njërës open mind, janë businessmen, që kanë edhe punë tjera. Pra, popullit thjesht më do të më shojë dikun në televizion, dikun një cepë atje, nuk të ndjekë ty, si ndjekë, ku dion, për shembull, kjo 19 vjeçare, kjo kameramani ose i tjetëri, që janë të dy asistentet, shumë rrallë mund të kenë asistu në koncertet e mija,
për mësë thënë kur vëzhin ose ka që puna me kamera. Sepse kështë ama më fort preferën tunën, atë për i liviz zogu, tunë, ose se të të si, a po ma dënë. E pra ashtë ma këtë nëtësi me shku me pato moshën e tyre, që ashtë shumë erësyshme, se sa me pa diçka që prindi ose qoftë gjyshi, qoftë edhe më të rriturit e tyre pëlqejnë një diçka që bën Frederiku. Nuk konceptohet asnjë për rinisë e bukura, do të thënë me të tëra aksesorë që ka ose do të thënë pra sot më shumë kategoria vizjet, po, ose sa zori, muzika. Nuk shohin aksesorë tjetër, mjafton që një pamje fizike, pra, të tash, pamje fizike, si kaç do në rinë. Madje mund të them që do të ditë kam bërë një artikull që për tekstet e këngë, nuk ka tekst këngë sot. Në pas ka fabë. Madje, absolutisht, edhe në festivalin e 53, gjithë të donë në tekstet i këshin pa poet. Jam bërë të gjithë kantë autor, jam bërë dhe vetë autor tekstesh, dhe gjithë ata që bëjnë këngë. Unë do thoya se jashtë pak më e bukur, kur pak të ti e zgjedhë vetë tekstin që ke bërë, ja bërë dhe i melodi, sepse kush e prish muzikën në një popull, kantë autori, a e prish muzikën të nësi, sepse ti mëndon që tërë popullet mëndon si mëndon Frederik Nozi, me bëj kongë të shimë në Frederik Nozi, për të mërëla, se ka shijet dyshme, i tjeti do vulgë, i tjeti do këtë unë seks, i tjeti do ndera, i tjeti do patriotizm, pa janë shijet ndryshme. Pa të ti mëndon që ti shia jote duke për 20 kongë vit, ti janë nërshën shijen ati. Kur të ushtë tërë ditën ti, për shumë në për tekste, ti s'ma le, pse ike, pse mlen, me të thazi, me të thazi, ku me bo, që po bojnë, po pi gjithë ditën, që po bëndi? Po mu shi hund? Pse vjen kjo zbrazëti? Sepse është interesi i gjithmonë anërshit ose oportuniteti vjen nga gjithë shtetë mëriton muziken që i ka, ose në qëse dhe me pathu. Po në skemi atë muzikë, i muzikë bukë. Konfund, si thot. Konfund, si është ato që i kanë bërë të rritë e shpirtit ose të budës. Thot, dash me morve që shfar shtetit sunon, shfar qeverije sunon, shfi muziken që i ka. Që se muzika është rëndom, dhe djetë se laj ajo qeverije është rëndom, dhe është rëndom. Shko ku dushti, për shumë, ku ka amulli qeverije, ku ka amulli politike në autoshtete, nuk ka muzikë burë. Shqip në Angli. Dërë muzikë e burë, se përsa tje, i kanë rëgullu punët. Shteti më rëndë sa njërës më rëndë me politikë, për tjërë, më rëndë me pjesë tjera. Shko në Amerikë. Shko në vendet konsolidume, së në vendet kush ma me vulgën. Atje pëse kujton që në Amerikë nuk kreon këngë hip-hop 1.500.000 në ditë. Sa shohin dritën me danë s'gen? Jo se s'kan fuqi, po atje ka censura, shefi hip-hopit, që është mëj mjeri, mëj shqitori, kujton Jay-Z, o kujton da emra, a i s'ten medalë këto, ku është shumë i mjerë mërë vedaj, e shef vedaj, ku është tavon i mjerë. Atje nuk ka konkurencë që ti e mëj mjerë se unë, e unë s'lon t'y. Nuk e këziston kja, atje është ndryshe. Kjo e shef, edhe shef që kjo është i mjerë, vjerë bashkëpunar me te, dhe të gjithë, do bëjmë diska bashkën, dhe të sepse e shef që një njërës e tjetë do dalin, atje pëse me dalin, e ku në ta që kjo e kajnat këte, kjo lufton këte. Këtu Shqipëri është, bo me të kënd, me boqëmos që një mirë mas me alonë ti me dalin. Do në thënë, këto 10 vjetë e ke ndjerë betën të humur në Shqipëri? Në kuptimin e vlerësimit që mund të bëj politika, në vlerësimin e mund të bëj profesionistët, e kuptim në këto aspekte. Sepse, unë kam parë kanë marë shumë tituj këngëtarë që kanë marë vlerësimet e tjera. Nuk e bën, unë së mendoj që një këngëtar i mall e bën titulli. Titulli, bile në sitën pas në shtetet ku titulli është shumë kolaj më u ble. Prapa. Në dhe në pak bën para dhe blen titull. Pra, nuk është e ullës që ato politikanë që e kanë kretë kolajse në Shqipëri, për shemë dasht pa dasht prurit e mla politikanë për të se janë 600.000 këngëtarë që kanë CD në Shqipëri, 600.000, në është një treta komi të Shqiptarë, kanë CD, se të s'pëthem të që i plesë 90 vjeqe kanë CD, ose fëmit 2 vjeqe, pra një treta atyre që i marë në universitetet kanë CD, pra në shdo shpi ke një këngëtarët, pra ne kam thonë që rëziku i shumë shpijave që i ka këngëtar e duen Frederikun. Edhe është rëziku, sepse gjithmonë këngëtarët ka një qikë tendencë për më stadasht tjetërin, si të mos kur është i aftë. Por, imaginatë e si, për të shumë një amashtë që dashë për shqiptarët, më dhënë është një suksesi asë zakonshëm.
sepse un jam detyruar shumë këngëtar të më heqin kapelin ose të thonë që Fredrik është i mirë. Por vlerësimi nga mediat është gjithmonë superlativ, sepse këto mediat nuk vlerësojnë asnjëherë ç'është mirë, po është ç'është e mirë për te. Po se është edhe show, domthonë ti jep një diçka, një femër që me të vërtet nuk ka asgjë me këngën, por ka fizik të bukur, ka pjesë të tjera të bukura. Sepse mungon striptizë, kam thënë. Po të kishte striptizë Shqipëria, ato femrat e bukura do të ishin Shqipëri. Striptizë. Kishin pas sukses, kishin nevojë të thonë mua kolega ja, që si me kënuar, si me thonë asgjë. Vetëm sa është e bukur. Si këto 10 vjet ju në Amerikë kishit bërë një prapë një CD të tillë me ato përmasa të cilët kanë arritur rezultate jashtëzakonshme, që sa ri. Po prapë si janë vonë se CD në Amerikë si e vonë kur, derisa bashkë 100 vjet. Sa dush artistat edhe 80 vjet janë ja tash ka zjarr ku diun Little Richard, që është 80 sa vjet, ka zjarr CD. Pra do të thonë që është asnjëherë vonë, never late. Kurse në Shqipëri është vlerësimi, nuk asnjë njerëz, tan artistët ndjen kanë nevojë për një lëllatim si Macia. Mm-hmm. Ovdan kanë nevojë për një dashamirësi, një mbështetje. Unë në fakt asnjë prej tyre nuk kam pas, thjesht respekt kanë njerëzit kur më shohin. Ose politikan ose të majtë djathtë nuk është problem, të gjithë kanë respekt pa prashtin. Ku një na pal të përdor, ti e ta të përdor për negativen. Kundër. Eksosia jetë. Po, megjithatë me lot në sy un do të them që do ta lësh Shqipërinë. 70 vjet ke qenë i pa vlerësuar. Po. Duke patur parasysh ato rezultate që ka arritur jashtë atë vend, janë ndoshta nuk i ka asnjë këngëtar shqiptar. Edhe këtu, ai pa diskutime, por them që sidomos jashtë nuk i ka arritur asnjë këngëtar shqiptar këto rezultate. Unë nuk i kam bërë për të vlerësuar në Shqipëri. Absolutisht. Gjërat kur i bën njeriu i bën për të vlerësuar, për të kenë, domethën, gjithmonë kurën që ta mbaritosh bukën. Po sigurisht. Et pagesën. Kështu që ti gjithmonë kërkon cilësor tek vetja jote. Cilësoria varet sa pranohet atje tek spektatori. Nëse spektatori pranon cilësorën, atë gjithmonë do të jesh në fokus, në vëmendje. Nëse kjo cilësore arrin edhe për masa, atëherë ato detyrimisht janë të aftë edhe të ndërgjeshëm, të thonë ti je, domethën, cilësor, je ky që je. Pra kjo është që njëru bën në botë, kurse në Shqipëri do të më qenë i fryrë nga gazetarët. Për shembull, vjen një artist i fryrë nga gazetarët, ku në respekt për gjithë artistët që janë jashtë kam. Po të thotë ke sukses nga ilaçi, nga i shtëpi diskografike në një ilaçi atje dhe nuk vlerësohesh nga mediat. E jashtëzakonshme, mediat kush është? Janë kritikët më të mëdhtë të muzikës në botë. Të sajt ka ndërën me të ndëgju si din të andë, me të blërshu, sikur dhe keqë. Mi aftën që e ka hargju kohën, me të ndëgju. Ka të gjohë, sikur. Aty fillon vlerësimi. Pa ti ke të shkruaran, janë rrëth 1 milion artikuj. Në tëra gjuhët e bosh që shkruen për Federico, asë kërkush më armonimin, sepse fatkesis të tërë gazetarë nuk din gjuhët huaj. Gazetarë të mlaj, nuk din 6 gjuhët huaj. 6! Si Aman Puri, ose si ata CNN-it. Si gazetar po i din gjuth huaj, edhe tak marrën me atë shef, opa. Ai ajo, shef pum pum pum. I vin ka të bëzgju. Pra ti je detyruar ta përkthesh atë, ti thua atij që shifëm atë, ja marr. Ai ma kollaj ka gazetari ose ai mediave si shkon Frederiku në banjë, çfarë të mbahet mëshka vesh, çfarë noti din me këtë dashnori ishte mram, kë nuk do si e ka puth kë. Shumica me gjuroz janë mbushur gjitha këto gazeta, cilët bëjnë show, domun tregjë vëmendje për të ushitur, pa ditur që ana profesionale ngelet primare në çdo sot në këtë shoqëri që jetojnë. Eksakt. Ideja ime është që Frederiku ka bërë me Frederik sepse po ti je një nacionalist, që ti njeh muzikën e kombit tan perfekt. Edhe e vlerëson, edhe e fut në botë. Tu i quash nacional. Pra ti, edhe pse këndon në anglisht, un kam marr motive popullore shqiptare, i kam vënë në muzikë të lehtë. Jam i shruar, kanë fituar vendin e parë. Është kënga The Cry in Field. Tash futen njerëzit ta shikojnë. Fusha e lotëve, do të thonë, kjo është fusha e qarjes, The Cry in Field. Ku kam marr motive nga afër prezidentit të Dibrës, kam marr motive nga pjesa e jugut linjës Shqipërisë, i kam ndërtuar bashkë, ka dalë një diçka shumë interesante në muzikën e lehtë. Internacionale, në botën, për falë, ka marrë shkrimin e parë si këngë epike. Ose dhe, duke dashur vendin, asë njëherë nuk quhet tradhti ndaj vendit tënë, nëse i detyruar nga mos vlerësimet e medias, ose nga kodikon, nga shumë arsye të tjera, nga mos vlerësimet e, për shumë, që në 87 nuk kam vënë bërdoro firme në asë një vend punet.
Un jam kuadër i lartë, kam marrë për shkollën. Un shoh tjetër një tjer shokët e mi që i vënë firmat. Pavarësisht bën zbën punë, bën heq kapelen, po bën firmë. Ose tjerë që zbën fare punë vënë firmën. Ata marrin një rrogë, nuk ka nuk kanë para të rrogë, po. Donë tu nuk ka vlerësim, as nën vlerësim, po më thonë që hajde më vetë. Ti të njohin, ku diun, 300.000 radio në botë. Hajde na thuj dy fjalë, çdo njeri ka nevojë me pas një njeri që njifet, kur dhe në politikën e jashme, apo ja, ose një diplomat, ose një, ku diun, një konsulat, kesh njeri që njifet në botë. Ashtë më mirë me pru Mandelin, për shemë, se nuk është ma, po, në një konsulat, apo me që një, ku diun, një prej mamlit. Po dash me mërzitet mamlit, po ideja është që më figurë njohur, ka më shumë lidhje, ka të krenë punën që i bërë një... Te kjo njohja, te lidhja, me atë disk që ke bërë në Shtetë Bashkuat Amerikës, qëfar i ke dhe Shqipëris? I sigur që edhe në Madagaskar, edhe në Zëlandë të Re, edhe në Tokën e Zjartë, e njohin Shqipërin prej me edhe. Ta vëndë që s'ka pas mundësit në i herë më shku shumë shqiptar. Tu kanë turgjësime, kanë zënë vënd veçan? Po janë, i kënë të gjithë dërbot, janë me, janë njërë në Grammy, 15 herë Grammy. 500 këngëtar është 500 këngëtar është lista e hyrjes për një vit, për Grammy. Ku atë vitun kam hekë 14 këngëtar tjerë, pa pas dajtë me hytë aja. Se se ma përmenë emri 15 herë. Ashtë numër, 500 vetë do përmenën. Atërë, kur janë përmenë 15 herë, 14 të tjerë janë përmenur. Atë vitë për shumë ka qenë Aguilera, Inglezjes, Ullio dhe Ibiri, ka qenë Michael Jackson atë vitë, Bocelli ziskëtojt, ka qenë Jay-Z, ose Brown, Jesse Brown, kanë të arbët majtë botës. Tu asë kërë kërë së marët me te. Tu kërë bët një emisë... Kërë nuk është përmëndur, i kam parë shumë merë, që janë fëtur edhe misionin në të fundet. Pa, thotë, i lauruar, më thonë mëndë, si kërë kam marë në i laurimon. Kërë se këtu kërë bët emision në i media, që thotë, do shojmë Grammy nomination, ashtë me datën 12, dhe të kanali jonë, dhe të ketë hapur ekskluziv, dhe të shojnë, ketë dyja publicitet. Kërë unë kam marë pjesët, kam kënë të i ku që kam hymë rënda, kam 15 herë më shtë me thonë emri. Asë një herë, të kjo emisioni, marë për të një, që është Grammy? Që në thonë një Grammy, është, e ja të regojë, pa, është një derë, kështu, është një tapet e si të marën ti, më që je për herë të partë të vendë, rreshtë në dytë, ose rreshtë në tretë, pëse ke shumë herë, e më dhe të vendë, rreshtë më për para. Pa, që nuk i thonë ishta, fara, që marrë në kërkush më të punë. Fëllë thjeshtë, marrë që ka shku Rita Ora si vjetë në Grammy, s'ka shku asë si vjetë. Rita Ora, ishte, ku di unë, XY, ishte Eminem, nuk ishte. Pra, kuptonë, me këtë merën ata. Sepse ju interesone përgjismi, nuk interesone diska, nga kjo përgjismi ka dhe diska. Dveçant albaneze, jam i vetëmi prej Shqipërijet, prej Balkanit, që ka hynë në këte, në këte. Dhe kësë është bëhë publika asë njërë? Turp me njërës të mu bazu të e kaluara, se unë po bëjë përshdo ditë muzikë, para tre muajsh... Shë e kaluara, jo, është pjesë e jetës tënde, nuk është ka kaluara? Marë njërës me festivalin Eurosongën. Eurosongën. E që e sukses, më skëtojtë. Po për para grajmet nuk është sukses, grajmet është mëjë malë kë Po ti ke arritur të këtëse, ke i pari këngëtar shqiptar që për të vajsove që Shqipërin në Eurovision. Po, atër, jo ishë në dhe tjerë, për para me jetë, mas me jetë. Por, mërën të gjithë me këtë Eurovisionin, kurse në Grammy është të të gjashtë. Shumë lartë. Shumë analë, sepse është muzika tonë bosë, kurse Eurovision, Europa. Dhe kjo një pjesë Europës. Kurse kjo është për tërë botën, dhe Grammy është pjesa më analë, si që është Oscar ose Nobel, në fushat në Oscar është për shkencë, Nobel është për librat e për filmat. Letërsin. Kjo është Grammy për muzikën. Kjo kënë 15 herë për Nobel. Kjo që ndonë shumë konkurencë në Grammy për 15 herë. 15 herë, ka kënë emrin si stil, si këngëtar, si ngjyrë, si vokal, si këngë, si veçantë, si stil. Në kontekst, duke i marrë gjithë elementët e këngës, po duke i marrë gjithë. Në 15 herë, kjo është një rekord e pa diskutushme. Dhe kjo nuk futet fare në listën tonë e sukseseve. Në që se nisesh për sukseset, pasaj, ti mund të ushë, para 3 muajsh, u që a i zjellë për të nuar para papsë.
që erdhi në Shqipëri papa Francesco. Pra më diçka, këtu dua të thotë, ju keni kënduar 7 këngë ditë më sapo. 6 këngë kanë këndu. Po do të thonë nuk ka gjë vogël. Po absolutisht. Ja ishin sepse gjithë mediat botërore ishin përqendruar në vizitën e papës në Shqipëri dhe kishin shumë dedikuar këtë. Por prandaj them që ne bëmë një bisedë ne ditë. E më të falendes për këtë. Dhe është një diçka e veçantë ajo që me të vërtetë ishe i përqendruar në fokusin e gjithë mediave, zëri jot, figura jote aty që është një event, i, sepse vjen papa, ai vjen një në 20 vjet mund vinë një papë në Shqipëri. Jo në Shqipëri, por në botën. Në botë, dhe vizitë e parë në Europë vjen këtu dhe si takon më shkon në Azivën. Një sukses edhe për artin shqiptar, është një sukses edhe për Shqipërinë. Kush nga kush e zgjellur? Po të kishe prit nga qeveritë, asnjë qeveri s'u kishte zgjellur këtu. Absolutisht. Do kishte zgjell ato që i rregullojnë punën, që nuk sjap punë. Po jo unë. Pra do të thonë nuk është super vlerësim, po në paktën e justifikova sepse njerëzit të gjithë u përlutuan ndoshta edhe nga absolutisht po. Nga debutimi im u mlodhën disa gjëra bashkë një vlerësim i madh që bën një njeri më i njohur në botë. Është më i njohur në botë sepse sot më i kuari. Autoriteti më të madh. Më të madh në botë, ndër botë. Edhe në botën islame. Absolutisht. Jo më në botën të dhënë e prendimuar. Se u prit në Stambol? Pa, pra të dhënë, aty ku gjashkong, dhënë, ku dy ishën kërimit e mija, që i kam përkohë të fundit. Pra të dhënë që unë nuk kam nejtë me suksesin. Edhe kështë nërë atë ditën, duke 12 orë ka që nërë në Paravizor. Pa, kështë një diska... E, pra, kemi ndejur që nuk kam nejtë me suksesin që kam patur, as nuk e vlerësoj, unë vlerësoj pse se vlerësojnë ta, se për mua s'është për vlerësoj, unë vazhdoj prapë. Ndoshta edhe për të mirë. Darive më të mirë. Ndoshta më mirë që më bëjnë, pse s'më vlerësojnë. Sepse të shpirtin. Nxisin me pozicion të bëj gjëra të tjera. Se zakonisht kur vlerësohesh do të marrë ky, ta thon ai ta që ka bëj, ti vëmë i kuror edhe 10 vjet heshje ndaj figurës së Rigu, don që është diçka. Nëse a duket shumë shiva? Unë përshëndes gjithmonë ata personalit edhe rrethinat aty afër edhe njerëzit ku rrokun këtë të kanal sepse është kënaqësi më ndajt me një komb që e kena dishur gjithmonë, por që kur s'kena ditë me darë si na dojnë ne. Do të thënë sepse ata na dojnë më shumë se sa i duam ne. Ky është mesazhi. Kjo është e vërtetë, si unë zakonisht gjithmonë i to i humi pikë tonë sepse thamë të vërtetë. Pyetja e fundit është Riku, më thotë ju kemi bërë një intervistë pas ditën e spalljes së pavarësisë së Kosovës, keni marrë rrugën ke shkuar po. Në Prishtinë. Ai ftoft i madh, ai dish. Ai ftoft i madh, domethënë që un kurasisht po ndodhem në rrugë, në rrugë. Tani po kaloj kufirin, më thekut ta marr. Atë këtë dhe, po po, sigurisht. Edhe ishte i ftoft i papam, atë ja ditë ishte 15 gradë minus, po të bëdo më duk vetë Sahar sepse njerëz që klithnin e djemtërisë sepse Kosova është shtet i ri, domethënë është rini e madhe. Ta pleq të shumë 90 vjeça të ulu kështu. Më gojë, atë nuk bërtisë, atë mendojnë që bërtisë, pa ishte tamam një ngjarje që është fokusuar në shpirt e në zemër dhe nuk mikën imazhin e saj kurrë. Domethënë, më kujtohet një grup prej Kosovës, prej 300 veç, kanë pa ardh kur u bë pavarësia e Shqipërisë. Atë nuk ishin makina as helikoptera, ata i kanë hyp kalit, kanë kalu Lomej, s'ka pas ura, Turqia s'ka lanë shumë ura. I kanë hyp kalit, kanë hyrë për kneta, në për ujë, për rreziqe nëpër prita, po kanë ardhur në Kosovë, kanë ardhur kosovar deri në Vlorë. Ella ditë nuk ka pas një vlonjat në Kosovë. Asnjë. Absolutisht, a japun sepse ka mund domosdoshmë ka ardhur një prandaj them atë që s'di me i dashur si na do. Jo, këtu gabove. Se ti japun për këtë. I kam edhe fotografitë. Ata që kanë ndonjë nuk kanë për Vlorë. Çamte. Jo, absolutisht, një grup me këngë Po çamri, po. Jo, të Vlorës. Po ashtu domo. Po ti hapun të gjitha fotografitë. Po ishin këtu atë te grande. Këtu jo, ishin komplet ardhur engas nga Vlora. Nëse nga Vlora ishte një grup dhe kanë kënduar në një lokal. Po pse mbas var 200 vet? Gjithë një grup 4 vet. Jo 4 vet, ishin mbi 40 vet ato. Nëse si vjet tash në shekullin 21 mundësit për më ardhur në Vlorë, nga Vlora në Kosovë janë egzaltisht pafundme. Sepse ti mund vesh edhe në kamp, edhe se ndjenë në tren, në autobus, atë kanë qenë në kamë, në kalë. Me ba 400 km, në për malë, në për burë, që a kenë në ndorë, fundin në nërë, ka në ardhë, në ba. Pra të tanë, është një paradoks, jashtë zakonshëm, mas me qenë aty sheshi, me kenë gjysa Vlonë, e gjysa Kosovë.
Dhe ishte kanë gjë të bukur, ose ishte kanë organizuar nga shteti jonë. Dhe Blonjat nga Tirana, kanë ardhur nga Tepelena, kanë ardhur. Si Blendi Feuzi nuk është nga Vlora, po. Ishte. Blendi. Jo, un kisha dhe shok, mos pa tan, po kur thuti Vlora, do të thonë që kanë ardhur 300 vet në atë kohë, ata është marr 30,000 vet. Këtë kohë. Mirë, unë them ato grupe që njofun, se ndosha kanë vajtë të tjerë, po dy grupe që ishin këngë labe. Po e di më, po ishin një nga ishin çamp jo, e beratit për dimshëm. Jo, s'ka të bëj para, jo. Ta jap me garanci se po, i kam... Po kërë më kapnu e të më? Mirë, ti mund gësh, po s'ke kënduar në një hotel tjetër që ishin këta vlënjatët. Të Grand Hoteli kemi qenë ne, komplet. Nuk e di. Ishim lel me Margarita Gjepa, me Tinka Kurti. E di se ju kam ndjekur. Me të tërë këta, ishte edhe një grup që ishin me veshje, ta jemi nga Vlora, faktas, jemi nga Vlora, jemi nga Donofrosa, 21, Çam nga Donofrosa. Po ne jo, themi nga Vlora, ta se ishin veshme. Jo, për bukë. Mund të ishte një mos më vesh në hotele të tjera. Unë nuk duhet ofendoj. Jo, absolutisht. Në vendin tim, as po mirë shkodan, ishin për veshme. Tash i vazhdoj. Po do të thonë ideja që unë po them jo, Vlora. Jo, unë them këtë nëse do ta di as i fakt nuk do ta përmendja fare, por i kam fotografitë e kam botuar dhe një shkrim që gjithë natën kanë kënduar këngë labe, domethënë në zemër. Po nuk ndon vetëm Vlora këngë labe. Jo, ishi Vlonjat, i kishin shkuar Vlonjat. Këndon te Pelena, këngë labe, këndon Gjiro Kasa, Saranda, është normal. Te Grand Hotel kanë qenë. Unë kisha, unë kisha te kjo, domthonë aty ju jeni nisur, domthonë që ju kam marrë telefon te jam. Ju kam dashur me dashur me ditën se kush është ai. Edhe unë kam dashur shumë. Unë kam thënë, pa preku një diçka shqyqyr që po jetoj, një shekull, një ditë, që pa preku një fenomen të jashtëzakonshëm. Që unë doja patjetër të isha ngjitur disa ditë, por kështu ndodhur. Jo çdo njeri i ka të gjitha mundësitë, kupton? Po jo, ti ke kenë i justifikuar nga punat e medjave që ke pas. Po unë shkrova ditë për Kosovën. Po ti mendon që nuk kanë qenë ditë në për kafe 60,000 vlonja duke parë pavarësinë e Kosovës? Se gjë, duke parë kafe, domethënë që mendoj që e kanë përjetuar, janë gëzuar e tëra. Po ka pas edhe prej tyre që është keq interpretuar edhe rruga e kombit. Që na duhet një rruga e kombit? Mos i futemi në anës politike, ta lëm. Jo, nuk ishin politikë, ata ishin thjesht ajo ka qenë me tret nga njerëz të ndryshëm, absolutisht. Po shien, ne duam këta njerëz, po nuk dimi dash si na don. Kjo ishte kopertina sa gjithash. Prandaj ne shkuam atje, po edhe më duk vetja shumë i varfër. Kjo nuk ka të bëjë vetëm me Vlorën, po kjo ka të bëjë me Tiranësit, ka bërë me Beracit, të gjithë. Komplet. Kemi realist, bidet vetëm me këtë. Domthonë ne nuk jemi treguar atë ditë, ai si duhet treguar. Se më mos e qenë shteti ditë, ishte sala në pushtet. Mos merrte për shembull 30 autobusa mush me njerëz. E di çoda. Ja, kjo është antike. Ata thotë lezh, ata thotë Shkoda, Shkoda ku diun. Është drejt. Vënë nga një domosdoshmë. Nga një autobus për çdo. Ata mande, atje kishin qaku se vajshin ul tanti. E kishin besuar se jetë pavarësia. Pse këtu shkojnë se tani të po vjen ai serbi vendi bomb. Ku vjen se ai Shetsov. Po na është. Ne vendos tjetër kush më ken. Çfarë do të bëj serbi? Ska serbi fuqimi po vet. Jo, na, kështu që ne shkojmë atje, alas kemi me Gimdoçin kena kanë. Gemi është gjysmë prej Skapajt dhe gjysmë prej Mirditit. Pra përfaqësojnë dy botë. Gruën e kanë nga Dibra, kështu që kishim përfaqësuar në makinën tonë ishim 7-8 kombe. Dibra, si kemi lidhur që si e malle. Po kjo është Frederiku. Tash unë do vazhdoj me shku çfarë do bëhet me jetën time nga Tokyo. Mori unë besoj, do më thonë, me asë sa një fund ty, që ke një zjarë për blonda, i edhe kërë dhe shpirë për otikë përvesë muzikës që ke ngritur në pjedestal muzikën shqiptare, unë besoj që e ardhmja do të ketë shumë surpriza për ty, sepse i tili e brumosur, të tila të tyra i ke vërnë vetë vedes, aqë më tepër që nuk je njëri që qëndronë, por kone shikon lartë. Bërë, që të shikoj të kesh afer njërë si puna jote që është i përkushtuar për çështjen e dhëut, për fjalë ti më pak e lën veten, do të thënë në pjedestal se sa atë dhëun. Pra ti vend diçka për atë punë që bën për tu për të dhënë diçka Shqipërisë tërësisht. Po nuk ka shumë njerëz si puna jote. Kjo bëhet. Edhe ndoshta edhe si puna ime. Pra, tash njerëzit që bëjnë gjëra të tilla quhen njerëz, bi. Kushtet e tjera quhen nipër. Është që dhonë një përgjithësim domon që nuk mund ta bëj çdo kush. Jo, sinqerisht e kam, do të thënë nuk them për fuqi. Më dhan pjesa e jon e bamirësive tona për shembull. Ti ke atë vendin aty ku ti e ke bërë intervist ku njerëzit në ditë hanë një herë falas. Që kemi grupi jon i kemi bërë intervist bashkë. Kemi bërë atë aktivitetin për lumejt radikës të zgjoses që po ne thajn, kemi bërë ato demonstrata më atë në Shkupë, kemi bërë demonstrata kundër agimit art
para se të kapësha kemi artë, në të koqë isat, a ishin të rëzikshëm, edhe në vristin, kemi bërë dhe një gumenicë. Kemi shko, kemi vënë flamurin tonë, jemi shqiptarë, jemi, në më dhënë, jemi, nuk ka burna që ka fri, vim dhe në Greqi dhe në Athinë. Pra, ideja është që është pjesa humanitare e adhëtarit si puna jote, si puna jemi. Pa, zbeur. Patriotizmi është zbeur, jemi realisht. A mund të thuhet për shkak që e ngrof Tiranën? Bësh shumë materialist njerëz disa. A ngrof gjithë Tiranën për shkak të ditë që është pak e freskët, janari, një shkrep që ndizet ndajt? Absolutisht. Se ngrof. Kjo është kjo puna jonë. Pra unë ju uroj të mirët spektatorëve edhe programit televizion Opinion të prizanit, shkof sa më marë, sa më jetë gjatësi, sa më programet bukura, të falim nërës të Bergjoli, dhe vëdhën shkriptari i 17 libra. Fix. 17 librave, një nërë njërëzit që është i lën në hije, o qëllë mirë, sepse njërëzit që bojnë 2 libra janë më në pjetë dhe salësot, se sa njëri që bojnë 17, se ka ba shumë të shkjojë. Na kalojnë e. Kjo punë e kështu është, që të bojnë i pa afti, është i detyruar të rri në hijen e atyre që janë të aftë, këto punojnë, ata lëvdohen. Këtë më thënë, këta punojnë, ata lëvdohen. Kështë është jetë ajonë. Unë të rrët jetë gjatë e të natë mijat, edhe njëzë që në shikojnë, e që në ndjekën, gëzuar, edhe shive me prapë. Shqipëria është e jona, këtë do tjetë, unë edhe pse nuk jam Shqipëri, do bëjë vazhdimisht gjërat bukra për Shqipërinë dhe për Shqiptarët që na dinë shumë. Të dashur televizikues, ishim me Fredrik Ndocin, një nga këngëtarët më të mirë shqiptar, i cili për ProArts dha impresione të jashtëzakonshme. Nga unë Albert Zoli, mirë dëgjofshi. 10 minuta. Arrosh.